Ky është mozaiku i shijeve më të preferuara në 7 kontinente. Është një mozaik ndër më të preferuarit dhe më të vështirit për të realizuar. Shijet më të mira në 7 kontinente janë në një objekt të vetëm. Ndryshe, ky konsiderohet si objekti adrenalina, është i punuar me materiale origjinale të riciklueshme dhe në një punim dore artizanal shumë të saktë, me precizione shumë të sakta, bazuar pikërisht mbi shijet më të mira në 7 kontinente.